Një anije luftarake e Marinës Amerikane që lundronte pranë ngushtisës Bab el-Mandeb në detin e Kuq, rrëzoi një dron të nisur nga udhët e Jemenit, tha një zyrtar amerikan të Mërkurën. Siç raporton Associated Press, zyrtari tha se shkatërruesi USS Carney e konsideroi mjetin ajror pa pilot si një kërcënim dhe rrëzoi atë në jug të detit të Kuq, ndërsa anija po lëviste drejt ngushtisës. Rrëzimi vjen një ditë pasi një dron iranian fluturoi në më pak se 1500 metra distancë nga aeroplan bajsa Dwight Eisenhower, e cila po kryente stërvitje në ujëra ndërkombëtare në Gjirin Arabik. Zëvendës admirali i Marinës Brett Cooper, komandant i Komandës Qendrore të Forcave Vetëtare të SBA-s, tha se droni shkeli masat paraprake të sigurisë, duke mos qëndruar më shumë se 10 milje detare nga anija, por nëse të martën dron iranian në të rojshë mbrapsht, pas paralajmërimeve të ushtrisë amerikane, këtëherë nuk ndodhi e njëjta gjë dhe flota detare reagoi duke rrëzuar atë në det. Flota amerikane ka shtuar patrullimin në Gjirin Arabik që prej 7 tetorit, kur u ndezë dhe lufta mes Hamasit e Izraelit, me SBA që kanë konfirmuar mbështetjen e vazhdueshme ndaj Tel Aviv zyrtar në këtë konflikt.